Shoqata e ndërtuesve të Shqipërisë mban qëndrim kundër ndryshimeve të ligjit për strehimin social, i cili ngarkon me më shumë taksa sektorin e ndërtimit. Në një intervistë të dhënë për Syri Televizion, kryetari i bordit drejtues të Shoqatës së ndërtuesve të Shqipërisë, Erjon Harizi, tha se ndërtuesit po rëndohen me taksa të shumta dhe këto ndryshime ligjore, përveç se janë të pakonsultuara me grupet e interesit, po a vështirësojnë atyre shlyerjen e detyrimeve ndaj bashkive. Ndryshimet ligjore përcaktojnë se përveç pagesës 11% të vlerës së investimit, shoqëritë ndërtuese duhet të paguajnë edhe një vlerë prej 3% që bashkia do ta përdorë për strehimin social. Sipas shoqatës, ligji bie ndesh me kushtetutën për shumë arsye. Por teksa ndryshimet për ligjin e strehimit social pritet të miratohen javën që vjen, ndërtuesit i bëjnë thirrje institucioneve ta kthejnë mbrapsht këtë ligj dhe të mos miratojnë ndryshimet e tij. Dua të ndalemi tek ligji mbi banesat sociale dhe mënyrën se si ndikon kjo mbi ndërtuesit. Çfarë peshe ka tek ndërtuesit? Përshëndetje. Ligji për strehimin social në fund të ditës është një sipërfaqe ndërtimore që nëna merr nga ndërtimet që jepen në Tiranë. Ky ligj në përfundim, duke qenë se ndërtuesit sot pagojnë 9% të sipërfaqes ndërtimit në bashkinë e Tiranës, pa kanë edhe 3% tjetër të cilat shteti na i merr për banesa sociale. Kjo gjë neve na vjen shumë në vështirësi sektor pasi na ngrahon vetëm neve me këtë çështje. Gjithashtu në moment që ky ligj bëhet pagesë, disa shoqëri ndërtimi përfshin 9% plus 3% në banesa sociale ja rreth 12%. Dhe kjo pagesë do të bëhet më njëherë ditën që ne marrim ndërtimin. Pra, në një ndërtues, nëse sot merr një ndërtimi 10 metra katror apo themi, kur rreth 40% dhe mbi të janë pronarë të tokës, neve 11% na bëhet bashkia aksionere. Pra duke qurë këtë gjë, mbi 50% bashki plus pronarë toke në llogaritën e përqindje. Me pjesën e mbetur, ndërtuesit do të bëjnë të gjithë ndërtimin, do të pagojnë të gjithë taksat, pasi ne nuk marim gjë mbrapsh nga ky 8-9% i pagesës së infrastrukturës. Në shumë raste detyrohemi vetë ta bëjmë infrastrukturën, detyrohemi vetë të bëjmë mosjesin, detyrohemi vetë të bëjmë gabinet elektrike. Pra kjo kosto është më shumë se sa 9% që ne paguajmë. Dhe sigurisht, përfundimi është që rrit koston dhe këtë kosto faturohet tek qytetarët. Me grupet e interesit, konkretisht me ju në këtë rast që prekeni drejt për drejt nga këto taksa, është zhvilluar ndonjë konsultim, ka pasur kontakte? Deri sot ne nuk kemi asnjë konsultim, dhe pse kemi kërkuar disa herë që ne do të jemi pjesë e të rryezave ku shqyrtojnë këto ligje dhe ku preket interesi jon. Ky më shumë është një ligj, po ta përfaqësojmë si ligji Robin Hoodit, që këta mendojnë se ja marrin të pasurit e japin të varfër, por në fakt ky ligj ja merr të varfër dhe rëndon vetëm të varfërit. Nuk përse ky prek direkt, po themi, planin e biznesit të ndërtuesi. Ky ligj rrit koston e ndërtimit siç është rritur këto vit në mënyrë më tepër se sa kosto e ndërtimit, është ky që jep kosto efektin e vet në fund të gjës. Dhe çmimi përfundimtar e paguajmë prap taksa paguese e Shqipërisë. Dhe nuk e di sa të gatshëm janë 97% e shqiptarëve të kontribuojnë në këtë gjë për ta pastruar. Pra, duhem pyetur edhe ne si grupi interesi, po edhe vet klienti përfundimtar, a janë gati ta japin këtë kontribuese më shumë po e marrin se sa po ja u japim. Ndërkohë thuhet që kjo taksë 3% është parashikuar për të pastreut, për banesat sociale, por në fakt realisht sa studime konkrete kemi ne për të pastreut dhe mbi numrin total të tyre, mbi banesat që po bëhen për ta? Në dijenin tonë, ne nuk e kemi studim të tillë. Nga studimet që unë kam bërë, rezulton se mbi 97% e shqiptarëve ka një banesë. Dhe mos pas e një banese, nuk do të thotë që tjetri duhet të ketë nevojë sociale nga ne. Por mos pas e banese ka shumë arsye. Mund të ketë braktisur të vetën, mund të ketë gjetur një punë më të mirë, mund të marrë të ardhmë më mirë në Tiranë, mund të interesojnë më shumë të pagojnë një qira, pa mos pas e banese nuk është për mendimin tim domosdoshmëri plak sociale. Sot në Tiranë ndërtohen shumë banesa sociale. Janë ndërtuar shumë edhe nga rindërtimi. Ne nuk e kemi këtë të dhënë. Deri sot jam mbledhur rreth 20 milion euro nga kjo taksë 3%. Nuk është asnjë dhënë se këto 20 milion euro kanë shkuar realisht apo të pastrejës. Ne kemi zero informacion nga këtë. Dhe besojmë se këtë 3% realisht në momentin që paguhet në para, nuk do shkojë për këtë shtresë.
Pra dhe në këtë rast ka një munges transparence. Sa i përket kushtetutës, mendoni se është antikushtetues si ligj? Ne mendojmë që është antikushtetues, unë nuk duhet ty njën për njën, është antikushtetues sepse legislacioni Shqipëri për tatim taksat është rregulluar me ligj. Ky është një vëkument të cilin detyron ne, si ndërtuesa, duke qenë se jemi më afër ndërtimit, ta paguim këtë gjë. Pra, nëse tu ka një bar sociale, le të mblidhemi të gjithë bizneset, të gjithë aktorët që operojnë në Shqipëri, mbasi të kemi dhe faturën totale, hajde të kontribuojmë të gjithë si shoqëri. Nuk kemi kundra në parim të ndihmës sociale, por nuk na takon vetëm ne kjo barre ma ta mbajmë i kurriz. Kjo është bërë dhe një krahasim me vendet e rajonit dhe shtetet e tjera. Mund t'i citojmë pak, ndoshta edhe me përqindje? Në Europë, kryesisht, mesatare është 50% të njerëzve që zotojnë një apartament, sepse aty është, ne nuk po themi se jemi mirë se Gjermania apo se Zvicra. Në Zvicra është dhe më pak të 20%. Por nuk është kusht i vetëm që s'ke shtëpi dhe je i pastre. Kjo nuk qëndron. Kryesisht, Ballkani është mbi 90% e zotrojnë një shtëpi. Unë ishi përmenda shifrat që nga këto janë studime në internet, nuk janë studime në internet që kushdo mund t'i kontrolloj. Në Shqipëri rreth 7% e ka një shtëpi. Në Shqipëri thash edhe më sipër, është problem abandonimi i shtëpive. Në ka një plak, hajde, në ka një plak, por unë përmenda dhe në deklaratë që qitet e reja që duhet jetojnë në Durrës, në Tiranë, po është më e madhe plakatu dhe këtu duhet sërish një kontribut. Në Kosovë është rreth 98% e ka një shtëpi, në Maltëzi, në Maqedoni edhe 5.5%, në Greqi 73%. Por është diçka për të theksuar që këtu në Shqipëri ndërtuesi thash këto 3-4 vite ka marrë barrëm të madhe. Po ta krahasojmë se sa paguhet sot në Tiranë për një kosto ndërtimi, po themi me në Kosovë, ne këtu jemi mbi 10 fish. Në krahasim me vendet e tjera, pra ne jemi në këto shifra, por ju çfarë kërkoni konkretisht nga Ministria e Financave dhe nga institucionet e tjera përgjegjëse? Ne kërkojmë që ky ligj, në qoftë se këtu ka një faturë për të pastret, duhet të ndahet me çdo person që ushton aktivitet fitimprus në Shqipëri. Është kthaj ka një rrugë më të shkurtë duke ja faturuar këtë gjë vetë ndërtuesve. Ne për këtë gjë nuk bëjmë dakord. Ndërkohë pritet që javën tjetër të ketë një miratim të tij në parlament. Ju do të bëni diçka për ta penguar, do të bëni ndonjë përpjekje për të pasur ndoshta edhe diskutime të tjera? Ne besojmë fort që organet kompetente do të na dëgjojnë, na shikojnë dhe ta marrin konsiderat kërkesën tonë. Sigurisht, pas miratimit të këtij ligji ne do ndjekim çdo hap për ta kundërshtuar këtë nismë, që nuk është as pak e drejtë. Edhe në ligjor dhe në çdo mënyrë të jetë të lejuar. Në relacionin e Ministrisë së Financave, përcaktohet se çdo subjekt privat që paraqet kërkesë për leje ndërtimi, për objekte banimi, shërbimi ose zyra me sipërfaqe ndërtimi mbi 2000 metër katror, siguron kalimin pa shpërblim të paktën 3% të sipërfaqes së ndërtimit me kushtet e një strehimi të përshtatshëm në favor të fondit publik të banesave sociale, çka kundërshtohet nga Shoqata e Ndërtuesve të Shqipërisë.